Kryeministri Hristian Mickoski mbetet në qendrimin se protestat e organizuar nga LSM-ja kanë prapëbi politike. Sipas tij, qeveria si punëdhënësi më i madh ka rregulluar obligimet e saj duke aluduar në marrëveshjen e arritur për rritjen e pagës në administratë. Rekofme ќе го podržime секое решение кое што практично тие ќе го договора. Tham se do të mbështesim çdo zgjidhje që do të arrihet mes punëdhënësve dhe sindikatave, por nuk do të mbështesim udhëheqësa me prapëvi politike. Një prej tyre që ka protestuar para disa ditëve, bashkë me mua ka mbajtur preskonferencë duke thënë se është arritur marrëveshje historike. Derisa mbi 200.000 punëtor mezi mbijetojnë me paga nën 30.000 denar, derisa paga minimale nuk i mbulon harxhimet themelore për jetesë, qeveria e Mickoskit planifikon blerjen e avionit të ri. Akuzat vijnë nga LSM-ja, nga ku thonë se qeveria ka zgjedhur luksin në vend të ekzistencës së punëtorëve. Gruevski blente Mercedes mbi 600.000 euro dhe Syze nga 60.000 euro me paratë të qytetarëve. Mickoski mban orë mbi 60.000 euro ose 150 paga minimale dhe tani dëshiron aeroplan prej 100 milion euro. Nuk ka para për pagën minimale prej 600 eurove, por shkak se qeveria planifikon blerjen e avionit të ri për Mickoskin për udhëtime turistike sikurse ai në Davos. Kohë më parë, qeveria dhe përfaqësues të sindikatave u dakorduan për nënshkrimin e marrëveshjeve individuale për një pjesë të punonjësve në administratë për rritjet e pagave për çdo vit, kurse deri në vitin 2028 do të rriten në 40% nga shuma e tanishme.